Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate. Ja, te kemi sot nga lagja numër 7 e qytetit të Korçës për t'ju prezantuar një mundësi fantastike për të gjithë ju që doni të ngrini biznesin tuaj të madh, biznesin tuaj të ëndrrave, që doni të jepni vetes tuaj një mundësi për të bërë hapin e radhës drejt të ardhmes. Është sot për ju një mundësi e shkëlqyer e cila vjen nga ky kryqëzim afër ish bashkisë të vjetër, një kryqëzim me një lëvizshmëri të lartë qoftë për nga automjetet, por dhe për nga këmbësorët, sigurisht që në këtë vend do të keni dhe mjaft familje që jetojnë në këto ndërtesa, në këto pallate 10 katëshe. Për numër popullsie mund të quhet një nga zonat me densitetin më të lartë në qytetin e Korçës. Jepini vetes tuaj mundësi për ta shndërruar këtë potencial në të ardhmen tuaj. Më ndiqni për t'ju prezantuar këtë pronë fantastike. Mirë se erdhët në brendësi të këtij super ambienti, siç mund të vihet re, ai ndodhet i pozicionuar në cepin e pallatit, nga ku pjesa ballore e tij do të shikojë drejt për së drejti nga bulevardi dhe më saktësisht nga rruga që lidhën bulevardin kryesor 28 nëntori me vendodhjen e këtij super ambienti, e kësaj njësie biznesi e cila do të ishte fantastike në rastin e shfrytëzimit të saj. Kjo hapësirë që ne shohim ka një sipërfaqe prej plotësisht 145 metra katror të dashur miq, të cilat nuk llogaritet pjesa e shkallëve, pasi megjithëkëto do të shkojë në mbi 160 metra. Fasada e saj e xhamit do t'ju mundësojë një reklamim të shkëlqyer, por dhe hyrjen e dritës për biznesin tuaj, qoftë ai market, supermarket, apo një klinikë e çfarëdo lloj, një klinikë gjigande në shërbim të popullsisë qytetare korçare. Por ky është vetëm kati i parë. Le të shohim dhe pjesën e bodrumit të tij. Pjesën e bodrumit, siç mund të shihet, me një super, super, super sipërfaqe. Ajo e mbi 160 metra katror. Mund të shfrytëzohet si një depo magazinimi për një farmaci, por pse jo, si pjesa plotësuese e palestrës tuaj, si pjesa plotësuese e supermarketit tuaj, i cili do t'i shërbejë kësaj lagje me një densitet jashtëzakonisht të madh për sa i përket popullsisë e cila banon në ambientet përreth, në pallatet përreth. Jepini vetes tuaj mundësinë fantastike për të bërë tuajat ambientet prej më shumë se 300 metra katror e ndodhur në dy kate. Një madhësi e cila përfshin brenda saj tre pishina olimpike të dashur miq, tre pishina olimpike, noti në të cilat do të jetë noti drejt të ardhmes të dashur miq. Do të vinë me një çmim fantastik, atë të vetëm 349.000 euro, të cilat sigurisht mund të jenë të diskutueshme pranë studios tonë EK Real Estate. Por gjithashtu, okazionet, mundësitë, variantet nuk mbarojnë pasi ato mund të lëshohen dhe me qira me një çmim prej 850 euro në muaj, të cilat mund të jenë të diskutueshme përsëri pranë studios tonë EK Real Estate. Për një vizitë në pronë, na telefononi në këta numrat këtu ose mund të drejtoheni pranë studios tonë, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Dhe mos harroni, rastet më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt, ju mirëpresim.